Wa na'udhu billah. Të nderuar vëllezër, të nderuar besimtarë, s'ka dyshim se çdo njeri në jetën e tij dëshiron edhe kërkon prej Allahut të lartësuar disa gjëra të cilat janë jetike të domosdoshme, gjëra të cilat e, e ndihmojnë, e lartësojnë në këtë botë, por edhe e shpëtojnë dhe e shpërblejnë tek Allahu i lartësuar në botën në botën tjetër. Ndodh që kur ne trajtojmë apo diskutojmë çështjet e çështjen e mirësive të Zotit të Lartësuar karshi nesh, ndodh që natyrshëm kufizohemi në disa gjëra materiale dhe kalon pa vlerësuar disa gjëra të tjera të cilat janë një thesar i vërtetë, që lum kush i ka dhe kush i përjeton. Dhe ne do ndajmë bashkarisht me ndihmën e Allahut të Lartësuar shkurtimisht një prej këtyre thesareve. Një prej këtyre thesareve që kush e ka, kujt ia ka dhënë Zoti i gjithësisë, është duke përjetuar me të vërtetë diçka shumë të madhe. Që lusim Allahun e Lartësuar të na bëjë rrisk që të gjithëve ne. Dhe dini se cila është? Është të qenurit i pranueshëm mes njerëzve. Të të dojnë njerëzit, të të duan njerëzit. Të jesh një njeri i pranueshëm, i dashur në mesin e njerëzve. Prania tënde ua shton akoma më shumë kënaqësinë, lezetin atyre. Mungesa tënde është një shqetësim për ta. Dhe automatikisht interesohen. Krijon një boshllëk në momentin që ti mungon. Nëse ndodh pastaj ajo që ka caktuar Zoti i Lartësuar dhe është e pashmangshme për të gjithë, kalimi në botën tjetër, ndërron jetë, ky boshllëk në mesin e këtyre njerëzve që ti ke jetuar me ta, shtohet akoma më shumë dhe bëhet akoma më më i madh. Mirëpo vazhdojnë vazhdojnë këta njerëz dhe të kujtojnë. Dhe me lutje të të përkujtojnë me lutje duke e lutur Allahun e lartësuar. Kjo është diçka që dikush prej njerëzve nuk e vlerëson. Madje dikush prej njerëzve abuzon shumë me këtë gjë. Dhe thotë, mua nuk më interesojnë njerëzit. Mua nuk më interesojnë njerëzit. Dhe dikush abuzon edhe me një parim i cili deri diku është korrekt. Mua më intereson thotë kënaqësia e Allahut. Kënaqësia e Allahut. Allahu mjafton të jetë i kënaqur me mua. Nëse pastaj gjithë njerëzit nuk më duan, mua kjo nuk më intereson. Themi pjesërisht është korrekte. Cila është pjesa që është korrekte? Deri në momentin kur thua mua më mund, mua më intereson shumë kënaqësia e Allahut. Dua që Allahu të jetë i kënaqur me mua. Mirëpo, ajo gjë që dua të plotësojmë dhe të kuptojmë është ndodh një ndodh një ndryshim i madh në ligjet e Zotit dhe në univers nëse të do Allahu. Nëse të do Allahu, nëse ti bëhesh i dashur tek Allahu i lartësuar, Allahu jep urdhër dhe bëhet një ndryshim gjigant, madhështor në univers. Fillojnë dhe lëvizin melajket, fillojnë dhe tronditen dhe ndryshojnë zemrat e njerëzve në momentin që të do Allahu i lartësuar. Dhe, dhe, dhe çfarë e vërteton diçka të tillë? E vërteton hadithi madhështor ku profeti alayhi salam thotë, kur Allahu i lartësuar e do dikë prej njerëzve, e do dikë prej njerëzve. Nada Xhibril, thërret me të shpejt Xhibrilin, Xhibrili, meleku, gjigant, madhështor, fisnik, ai i cili ishte i angazhuar prej Allahut të lartësuar të vinte me shpallje në tokë, zbriste prej lartësive të qiejve, merrte shpalljen, dritën hyjnore prej Allahut të lartësuar dhe ia komunikonte zemrës së të dërguarit të Zotit të lartësuar Muhammedit alayhis salam. Këtë Xhibril, gjigant, madhështor, fisnik e ka parë profeti i Zotit dy herë në pamjen e tij origjinale dhe çfarë të shikonte. Krijimin e Allahut madhështor. Nada Xhibril. E thërret Allahu i lartësuar Xhibrilin. Kur ndodh kjo gjë? Në momentin që dikush arrin të bëhet i dashur tek Allahu i lartësuar. Tani, ju lutem se e kam të nevojshme që ta ndërpres. Mos bllokoni hyrjen aty. Ka vende, bëni pak më përpara mundësisht. Edhe këtu plotësojeni këtë. Aq më tepër që sot është ditë shiu. Mos a, aty tek dera mos krijoni përshtypjen që s'ka vend brenda në xhami. Të gjithë mundësisht lëvizni. Allahu ju shpërbleftë. Kur edhe kur t'ju thuhet tefassahu, fafsahu yafsahillahu lakum. Dhe nëse ndodh që ju thuhet thot Allahu i lartësuar, krijoni hapësirë, krijoni vend, sepse ka të tjerë që janë në këmbë ose janë ngushtë apo janë në shi, Fefsehu. Krijojeni këtë hapësirë edhe nëse vetë shtrëngoheni. Jefsehillahu lekum. Allahu do t'ju krijojë shumë hapësira, shumë mundësi dhe shumë lehtësime në në jetën tuaj. Që lusim Allahun e lartësuar që jeta jonë të jetë plot me me hapësira dhe me mundësi të shumta. Në momentin që ky njeri arriti këtë gradë të lartë ta dojë Allahu i lartësuar, atëherë vjen Xhibrili. Dhe Allahu i lartësuar i komunikon dhe i thotë Xhibrilit, o Xhibril, unë e dua filanin. Imagjinoni pak çfarë diskutimi, çfarë komunikimi, çfarë gjë ndodh ku në lartësinë e qiejve. Lartësinë e qiejve, që do thotë komunikim mes krijuesit dhe krijesës, një prej krijesave më fisnike. Dhe dini pse? Sepse një prej robëve të Allahut të lartësuar, prej njerëzve të thjeshtë që e lusim Allahun e lartësuar, qofshim ne që të gjithë, ka arritur me punën e tij, me veprën e tij, një gradë që Allahu i lartësuar i komunikon këtë gjë kaq madhështore. Unë e dua filanin. Duaje edhe ti. Në moment, në çast, Xhibrili e do këtë njeri. Pastaj çfarë ndodh? Lajmëron Xhibrili me urdhër të Allahut të lartësuar të gjithë melaiket që numrin e tyre nuk e di askush përveç Allahut të lartësuar. Allahu e do filanin, duajeni dhe ju. E dini sa është numri i melaikeve? Dini se, se, se kush janë melaiket, rolin e tyre, madhështinë e tyre, numrin e tyre, ettetis sema ue hukka leha en teit, rënkoi një ditë qielli, dhe i takon të rënkojë, si, si, një, si, si, si një kafshë kur e ngarkon përtej mundësisë së saj, lëshon një, lëshon një, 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 një zë, një rënkim, Edhe qielli një moment rënkoi, thotë profeti alejhi selam, dhe i takon të rënkojë. Ta lëshojë këtë zë. Pse? Sepse nuk ka ndonjë hapësirë, ndonjë vend, një pëllëmbë apo ndonjë transmetim katër gisht, veçse në të gjendet një melek o në këmbë, në ruku, në sexhde, duke madhëruar Allahun e lartësuar. Numrin e melaikeve nuk e di askush përveç Allahut të Lartësuar. Të gjithë këta melaike pa përjashtim, pavarësisht madhësisë së tyre, funksionit të tyre, vendit ku ua ka caktuar Allahu i Lartësuar dhe rolit që janë, e duan filanin, e duan këtë njeri. Por ky proces a përfundon vetëm këtu? Jo, nuk përfundon vetëm këtu. Pastaj thotë profeti alayhis salam i vendoset, i caktohet, i vuloset el qabulu fil ard. Të qenurit i dashur, i pranuar mes njerëzve. Të qenurit i pranuar, i dashur mes njerëzve. Dhe do të shofësh, siç thotë dikush prej njerëzve të mëdhenj, nuk ka ndodhur që ndonjëherë të drejtojë shpirtin e tij, zemrën e tij, veten e tij drejt Allahut, veçse Allahu nuk pranon vetëm se që zemrat e robëve të drejtohen drejt tij me dashuri, me respekt, me vlerësim. Pra sa herë që ndodh që dikush prej njerëzve të drejtojë shpirtin, zemrën, qenien e tij, gatishmërinë drejt Allahut të Lartësuar për Zotin e gjithësisë, pra për të qenë një besimtar i mirë, çfarë ndodh? Allahu i Lartësuar jep urdhër që zemrat e njerëzve të mirë të drejtohen drejt këtij njeriu. Me vlerësim, me dashuri, me respekt, me gatishmëri dhe me gjithçka tjetër. Dhe ne dimë shumë mirë që nuk ndodh gjë tjetër në rruzullin tokësor veçse zbatimi i urdhrave të Allahut të Lartësuar. Jep një urdhër Zoti i gjithësisë dhe zemrat nënshtrohen dhe zemrat e zbatojnë atë. Mirëpo ka një kategori njerëzish që mos prit të të duan. Madje nuk është çudi që sa më shumë të avancosh drejt Allahut të Lartësuar, nuk është çudi që kjo kategori njerëzish të të mos pëlqejë dhe të më kurrë mos kënaqen me ty. Dhe wa kedhalike xhealna li kulli nebijin aduwen min el mujrimin. Sepse ligji i Zotit është që në çdo kohë, në çdo moment, për secilin prej profetëve ka patur armiq prej zullumqarëve. Ka patur armiq prej zullumqarëve. Që do të thotë është një kategori njerëzish, po, zullumqarët. Njerëzit e këqinj, është më se normale që mos të gjejnë, të mos të zemrat e tyre mos të drejtohen kah njerëzve të mirë, të vlerave, të besimit, të kontributit dhe kështu me radhë. Kjo gjë ndodh të nderuar. Dhe këtu ne e kuptuam shumë bukur sekretin e sekretin e të qenurit i dashur, plot me autoritet, i pranuar, i vlerësuar, I përmendur për mirë, me nder, me prestigj për mirë në mesin e njerëzve që e lusim Allahun e Lartësuar të na mundësojë diçka të tillë. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ibrahimi alayhis salam, njeriu i dytë më madhështor që ka krijuar Allahu pas profetit, pas Muhammedit alayhis salam. Prej duave, prej lutjeve që drejtonte shpesh Allahut të lartësuar ishte, o Allah, më mundëso mua që të përmendem me nder tek pasardhësit e mi. Të përmendem me nder për mirë tek pasardhësit e mi. Pra, në të jetoj mes njerëzve që më duan, më vlerësojnë, por të përmendem dhe me nder dhe për mirë tek pasardhësit e mi, po, edhe kjo gjë është dert për besimtarin. Është shumë e rëndësishme për besimtarin. Dhe s'është çudi që ne kemi përmendur dhe herë tjetër atë rastin dhe hadithin e mbrekullueshëm ku ku një ditë profeti alayhis salam bashkë me besimtarët përcillnin një xhenaze një njeri që kishte ndruar jetë dhe tashmë ishte do kalonte në botën tjetër dhe është më se normale që njerëzit pëshpërisin. Dhe prej pëshpërimave të tyre ishte sa njeri i mirë ka qenë. Sa besimtar i mirë, sa njeri i moralshëm. Përmendni kontributet e këtij njeriu, vlerat, virtytet, besimin, çfarë mbetet dhe instalohet në memorien dhe në zemrat e njerëzve. Profeti alayhis salam thotë wajabet është bërë obligim. Pastaj, një moment tjetër kaloi një xhenaze tjetër, një person që do ta varrosnin, filluan njerëzit dhe pëshpërisnin. Sa njeri i keq ka qenë? Besimtar jo. Virtyte, virtyte vështirë të gjeje te ky njeri, kontribut vështirë të gjeje te te ky njeri, as për veten e tij, as për njerëzit, as për Zotin e tij. Profeti alayhis salam i dëgjoi dëshmitë e këtyre njerëzve dhe tha: "Wajabet, është bërë obligim." Kur përfunduan i thanë o i dërguari i Allahut, the diçka që nuk është e zakonshme, nuk e kishim dëgjuar herë tjetër. Çfarë është bërë obligim? Tha pejgamberi alayhis salam, kur përcollët njeriun e parë, xhenazën e parë, ju të gjithë dëshmuat për të mirë. Atëherë dhe xheneti është bërë obligim për këtë njeri, sepse entum shuhadaullahi ala al-ard, sepse ju jeni dëshmitarët e Allahut në tokë. Tek njeriu i dytë, xhenazja e dytë, filluat e folët keq. Përmendët gjithçka që ju kishit përjetuar prej këtij njeriu. Atëherë është bërë obligim zjarri për të. Xhehenemi për të Zot na ruaj, sepse ju jeni dëshmitarët e Allahut në ju jeni dëshmitarët e Allahut në tokë. Prandaj Të qenurit i pranuar mesin e njerëzve dhe i dashur prej tyre, plot me autoritet, me vlerësim dhe me respekt, nuk arrihet or të nderuar me lajka. Dhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme. Nuk arrihet me lajka. T'u bësh lajka njerëzve. Që do thotë të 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 mbulosh apo të mos bëj përshtypje, për shembull, e keqja e tyre, problematika e tyre, t'u zbukurosh dhe t'u hijeshosh të këqijat e tyre dhe kështu me radhë. Jo, nuk arrihet me lajka. Arrihet dhe kapet me dy gjëra shumë të rëndësishme. E para është me një zemër të pastër plot me sinqeritet dhe me përkushtim me Allahun e lartësuar. Ky është sekreti i parë. Dhe e dyta, të transmetosh mirësi në të gjitha format e saj karshi njerëzve. Që do thotë njerëzit të presin diçka prej teje dhe të përfitojnë diçka prej teje. E para është të jesh në rregull me Zotin. Ky është sekreti dhe pjesa e parë shumë e rëndësishme. Dhe çfarë e vërteton diçka të tillë? Prej fragmenteve të bukura është momenti kur një prej udhëheqësve të muslimanëve Muawija radiallahu anhu e dërgon një I dërgon një shkresë Aishes, bashkëshortes së pejgamberit alayhis salam, pasi i dërguari i Allahut të lartësuar kishte ndruar jetë. Dhe i thotë kam nevojë emergjente për të më dërguar një këshillë, por të shkurtër mundësisht. Ato këshilla të cilat fiksohen dhe mbahen mend. I thotë emma ba'd Dhe po ta dërgoj unë këtë këshillë të shkurtër, ta dish se ai i cili synon kënaqësinë e njerëzve, duke zemëruar Allahun, do ta humbi kënaqësinë e Allahut, do ta humbi dhe kënaqësinë e njerëzve. Dhe ai i cili synon kënaqësinë e Zotit, të kënaqë Allahun, edhe nëse dikush prej njerëzve zemërohet, zemërohet për faktin se ky njeri është në rrugë të Zotit, ky njeri do ta fitojë kënaqësinë e Allahut, pastaj do ta fitojë dhe kënaqësinë e njerëzve. Do ta fitojë dhe kënaqësinë, respektin, autoritetin ë tek njerëzit. Që do thotë nuk blihet. Nuk pushtohen zemrat e njerëzve duke thyer parimet e Zotit. Nuk pushtohen dhe nuk arrihet dashuria dhe respekti, vlerësimi i njerëzve duke zemëruar Allahun e Lartësuar. Nuk mund të ndodhi diçka e tillë. Por si realizohet, si arrihet diçka e tillë, duke punuar fort në dy korsi. E para është të kënaqësh Zotin e gjithësisë. Të shofësh, unë jam krijesë, më ka krijuar Allahu i Lartësuar, çfarë kërkon Allahu prej meje? 1 2 3 4 5 dhe jeta tënde është në funksion të realizimit të këtyre pikave. Projekt që duhet ta zbatosh. E dyta, shumë e rëndësishme, kuptoj që ky Zot, Allahu, të ka kërkuar që nuk arrihet kënaqësia e këtij Zoti veçse duke qenë i mirë dhe me njerëzit. Sepse Islami është, Islami duhet të përcjellë fryte tek personi dhe në bashkësi. Prandaj po t'i marrim dhe t'i analizojmë të gjitha porositë që kanë ardhur prej Allahut dhe prej të dërguarit të Zotit të Lartësuar, në këtë funksion janë të panumërta. O fol mirë ose hesht. Pse? Sepse në të kundërt ti do të lëndosh dikë. Nëse e vendosim në jetën tonë si parim këtë porosi profetike, atëherë nuk do të lëndojmë njerëz. Nuk do të cënojmë ndjenja njerëzish. Dhe automatikisht pastaj do të përfitosh zemrat e tyre. Po mirë, po nëse të lëndojnë, duro dhe ktheje të keqen me të mirë, idfa billeti hije ahsen. Ktheje të keqen me të mirë. Do të shofësh se si do t'i pushtosh zemrat e njerëzve, thotë Allahu i lartësuar. Ktheje të keqen me të mirë, jo në shenjë dobësie, jo në shenjë poshtërimi, jo, por në shenjë vlerësimi. Që do thotë unë kam mundësinë, por jam një nivel tjetër, përpiqem të jem një nivel tjetër. Do të shofësh se si do t'i pushtosh zemrat e njerëzve. Dhe do të shofësh se si ai i cili ishte armik i përbetuar i yti përpara një farë kohe, do të bëhet më i dashuri i njerëzve për ty. Do të dojë fort. Dhe sa shpesh ka ndodhur në historinë profetike. Dhe ju e dini rastin e atij personi i cili kishte vrarë disa prej shokëve të dërguar të Zotit të Lartësuar. Kishte zënë pritë, pusi, dhe kishte derdhur gjakun e shumë prej muslimanëve. Një ditë e kapën muslimanët. E kapën dhe normalisht e izoluan. Mirëpo ishte Sejid, ishte zotëria i fisit të tij, njeri me emër. Kur pa profeti a.s. që muslimanët e kishin lidhur në një shtyllë prej shtyllave të xhamisë, u thotë direkt, ky është një zotëri, zotëria i fisit, trajtojeni mirë atë. Dhe profeti a.s. e përshëndes, e përshëndeste çdo ditë. Dhe ushqente me ushqimin që gatuante në shtëpinë e tij. Dhe në mënyrë të përditshme e pyeste dhe i thoshte si je dhe si ndihesh, dhe për të kuptuar gjendjen fizike dhe shpirtërore të tij, por edhe priste prej tij që ky njeri të pranonte Islamin, duke qenë se ditë të tëra ishte në xhami dhe shikonte aktivitetin e muslimanëve. Pastaj profeti alayhis salam e la të lirë. Kur e pa që ky njeri në një farë mënyre e kishte marrë mësimin dhe ishte ndikuar, mirëpo në prani të dërguarit të Zotit të Lartësuar nuk e pranoi Islamin, e la të lirë. Thotë lirojeni, lëreni të lirë. Edhe pse kishte bërë krime. Shkon ky njeri në periferi të Medinës, gjen një pellg me ujë, bën një dush, lahet i tëri, pastaj vjen me një fytyrë tjetër tek i dërguari i Zotit të Lartësuar. Dhe i thotë atë, e dini atë fragmentin e famshëm, atë fjalën e madhështore, thotë o Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Fytyra tënde ka qenë fytyra më e urryer për mua. Tani është më e dashura fytyrë. Toka ku ti shkelje ishte toka më e urryer për mua. Tani është toka më e dashur. Feja që ti përfaqëson dhe ti transmeton ishte më e urryera për mua. Sot është feja më e dashur. Unë dëshmoj eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu enne Muhammeden Rasulullah. Unë tani dëshmoj se s'ka zot tjetër përveç Allahut, është i vetmi që meriton adhurimet tona dhe dëshmoj dhe deklaroj se ti je i dërguari i Zotit. E shtrëngoi fort dorën e profetit alayhis salam dhe përqafoi fort dhe u bë prej besimtarëve. Prej besimtarëve më të mirë. Prandaj nuk është dobësi ta kthesh të keqen me të mirë. Dhe është një prej sekreteve se si pushtohen zemrat e njerëzve, duke filluar nga më të afërmit, nga familjarët, farefisi dhe dhe më gjerë. Gjithashtu, or të nderuar, prej sekreteve është vlerësimi të vlerësojmë njerëzit. Njeriu është qenia më fisnike që ka krijuar Zoti i gjithësisë, pavarësisht mangësive që ka, pavarësisht mendjelehtësive që burojnë në momente të caktuara nga kjo qenie fisnike që ka krijuar Allahu, vlerësim në mënyrën si komunikojmë, në mënyrën se si përballemi, kërkohet një buzëqeshje në moment në momentin e takimit, kërkohet një shtrëngim dore, vlerësim për qenien njerëzore. Nëse nuk vlerëson, nuk ke për t'u vlerësuar prej prej njerëzve. Pastaj kontribut. Ai i cili nuk ka kontribut në shoqëri, ti as nuk mëson, as nuk këshillon, as nuk kontribuon, as nuk ndihmon, gjithë potencialin që të ka dhënë Zoti i Lartësuar, të tjerët nuk kanë përfituar diçka prej teje. Atëherë si, me se e ke blerë ti, me se pretendon ta blesh? Dashurinë e tyre, zemrën e tyre, gatishmërinë e tyre, çfarë ke dhënë, çfarë ke investuar që kërkon të të kthehet. Prandaj kontributi është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Dhe jo më kot profeti i Zotit Muhammedi alayhi salam ka thënë, më i miri i njerëzve është ai i cili ka më së shumti kontribut, anfa'uhum linnas. Është ai i cili më është më i dobishmi tek njerëzit tek të tek të tjerët. Unë nuk dua të zgjatem shumë. I gjithë, por thjesht po po e përmbledh dhe konkluzioni është nëse duam të jemi të dashur tek Allahu, nëse duam të jemi të dashur me emër të na përmendet emri në lartësinë e qiejve, në mesin e melajkeve, të vuloset autoriteti, dashuria tek melajket. Dhe nëse duam të kemi të jemi të pranueshëm, të dashur, plot autoritet dhe respekt dhe vlerësim, Të rëndësishëm në mesin e njerëzve, duhet të gjejmë rrugën se si të arrijmë te kjo. Dhe në mënyrë të përmbledhur është të qenurit korrekt me Zotin e gjithësisë, besimtar i mirë. Këtu nuk negociojmë, këtu nuk tolerojmë, dhe këtu nuk bëjmë lajka. Absolutisht nuk shesim fenë tonë. Kushdo qoftë ai përballë. Dhe e dyta, mirësjellja me njerëzit dhe kontributi në shoqëri, kështu pushtohen dhe durimi, të durosh edhe mangësitë apo gabimet që burojnë prej njerëzve dhe kështu pushtohen zemrat e robëve të Allahut të lartësuar. Nëse e kemi, Allahu do t'i orientojë zemrat e njerëzve karshi nesh. Në momentin që nuk i kemi këto të dyja, pasha Zotin e gjithësisë, edhe nëse shpenzon miliarda, ti nuk i blen dot zemrat e njerëzve. Nuk i blen dot zemrat, edhe nëse shpenzon miliarda. Edhe nëse vën në funksion gjithë potencialet që të ka dhënë Zoti i Lartësuar. Prandaj or të nderuar, do të vijë një moment që do të mbyllen librat tanë, librat e punëve të mira, do palosen. Tani vazhdon shkruhet në librat e punëve tona. Shkruan me shkruajnë melajket, shkruajnë melekët. Do vijë një moment paloset. Pastaj çfarë mbetet? Mbetet vetëm gjurmët. S'ka më punë. Mbetet vetëm gjurma. Dhe prej gjurma, prej gjurmëve, të cilat janë të shumta, këtu duhet punojmë fort. Duhet punojmë fort që të vazhdojë të shënohet në librin e punëve të mira Gjithçka prej gjurmëve të mira që ne do të lëmë me ndihmën e Zotit të Lartësuar. Fjalët, kontributet, investimet dhe gjithçka tjetër që lusim Zotin e gjithësisë të na bëj të na bëj risk. Lusim Allahun e Lartësuar që Allahu të na mbulojë me mirësitë e tij, të na fali mangësitë që ne kemi dhe kërkojmë Allahut të Lartësuar të na bëjë njerëz të dashur mes njerëzve me plot autoritet të rëndësishëm, të dobishëm, njerëz të cilët, siç thotë profeti alejhi selam, janë të lehtë, janë të butë, të lehtë kur flasin, të lehtë kur komunikojnë, të lehtë nëse ke edhe qoftë dhe debate dhe diskutime me ta, të lehtë, njerëz të cilët të tjerët ndihen mirë në praninë në praninë tonë, e lusim Allahun e Lartësuar që të jemi prej tyre dhe kërkojmë Allahut të Lartësuar që të punojmë dhe të investojmë në jetën e kësaj bote punë për të cilat do të vazhdojnë të shkruhet, do të vazhdojmë të përmendemi dhe të regjistrohen këto punë edhe pas vdekjes tonë dhe kërkojmë Allahut të Lartësuar të na furnizojë, të na ndihmojë, të na lehtësojë në këtë botë dhe të na nderojë, lartësojë, shpëtojë dhe shpërblejë në botën tjetër. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah al-azim li wa lakum.